Elbasani mirëpret koloninë e piktorëve Skempis 2025, ku artistë nga e gjithë Shqipëria sjellin përmes penelit atmosferën, historinë dhe shpirtin e qytetit. Me temën Elbasani turistik në gjurmët e penelit, iniciativa synon promovimin e qytetit si destinacion kulturor, duke pasqyruar natyrën, monumentet dhe karakterin urban të qytetit. Artistët krijojnë në pika të ndryshme të qytetit, nga kalaja, rrugicat karakteristike, deri tek peisazhet natyrore përreth. Kolonia Skempis 2025 dëshmon angazhimin e Bashkisë së Elbasanit për mbështetjen e artit dhe forcimin e rolit kulturor të qytetit si një qendër e rëndësishme kulturore në Shqipëri.